e si curta die për se njerëzit të janë ka që abangjini. E si curta die për se bora vje ka që imët, ka që pak. E si curta die për dhimbjen e lisave që të rethojnë. E si curta die për dhimbjen e qatis të shtëpi sate. E si kur të kishe një qik die për këtë bote, për këtë jetë. E si kur të kishe edhe ti një qik jetë. E si kur ta die se njeriu nuk është i mjaftueshëm. E si kur të kishe pak haber për këtë dimër e për atë verë. Si kur të kishe pak haber për këtë shi që borën e shoqëron. Për këtë njerëzi që trungjit, lisat, gjethet e qiellin e shkatron. Si kur ta die një qik pak për të parët ton. Pak do qeshje e shumë do qaje. Pak do qeshje e shumë do qaje. E si kur ta die ti atë që di unë. E si kur ta shihje ti atë që shoh unë. E si kur ta die ti si një fjalë e imët sa shumë e lëndon një njeri. Përveç fjalës së mirë gjë tjetër nga goja së dilë të ty. E po ta dia se kush do t'jesh nesër ti. Syt lot do të pikonin ty. E si kur ta die edhe ti rruga jote ku të qon. E si kur ta die pse qielli ka qëfort po gjemon. E si kur ta die ti atë që di unë. E si kur ta shihje ti atë që shoh unë. Pak do qeshje, shumë do qaje. E si kur të kishe një qik haber për njeri unë që pa ndalë mbleth djel. Prej kur linte deri kur perëndon djeli. Edhe në mes së dimrit me kofë djel do t'kishe mbleth. E si kur ta die ti atë që e di unë, e si kur ta shihje ti atë që e shoh unë.